Dhe një nga aktivitetet konkrete që mendoj unë janë dy gjëra për të cilat unë do ngulja shumë këmbë në qeverinë aktuale. E para është që të ngrihet një qendër kërkimore shkencore sipas modelit që kemi ne aty në Amerikë dhe që ka edhe shumë në Evropë. Dhe kjo qendër do të shërbejë gjitha shkencave. Unë flas këtu si mjedisit, po ky nuk është problemi mjedisit, është problemi i arsimit. Dhe ka një problem shumë të madh fjala vjen. Shiko. Shqipëria, babai im ka qenë inxhinier minier dhe gjeolog. Ai gjithmonë më thoshte që Shqipëria është jashtëzakonisht e pasur me shumë gjëra. Ka një gjë që tash është shumë e kërkuar, që janë këto elementët kritik, të cilët janë bazë e zhvillimeve energjetike aktuale në të gjithë botën. Cilat janë ato? Ka një numër të madh, unë nuk do i përmend ato. Po them që janë. Nuk e di nëse janë apo jo, po nuk e dim nëse nuk janë apo jo. Dhe tash shiko ç'ndodh. Ne kemi aparatura aty, që nëse ne duam zbulojmë një gjë, dhe ne shkruajmë një raport para 6 muajve për lithiumin, që është një element i cili përdoret në bateritë. Dhe gjithë energjia, gjithë makinat elektrike që kemi në aty kanë lithiumin në bazë. Tash ne kemi rezervat mëdha në Amerikë të lithiumit, po ne nëse kemi një sinjal që aty ka një ashtu, ne shkojmë aty direkt, marrim mostrën, e analizojmë dhe bëjmë. Këtu nuk ka asnjë mundësi për të bërë një analizë mostre. Domethënë, nuk ka elementët bazë të kërkimit shkencor që është XRD. A ka litium këtu? XRF-i. A ka litium në Shqipëri? Nuk e di. Unë nuk e di përgjigjen e kësaj, sepse unë nuk kam, edhe si studius nuk më takon mua të them ka apo s'ka. Por nuk ka punë, nuk di që të ketë në një punë, domethënë shkencore në këtë drejtim për të lokalizuar se ku mund të jenë këto elementet kritike. Të thosh Edi Ramës, po pika. Unë do i thosha Edi Ramës që shkenca ka shumë nevojë për një laborator të përgjithshëm, i cili mund fillimisht të financohet nga komunitetet evropiane, nga qeveria, sepse aty ka aparatura të cilat duan mirëmbajtje. Se mos e thot kryeministri, po çallësh ka mund çam thua ti Oniva. Çfarë mua më zgjidh mendja këtu. Po mirë, ti kjo. Ta shpjegojën ty se si. Do të thotë Shqipëria në BE. Shikos, shumë dakord, po ama që të interesojmë në BE, ne duhet të plotësojmë kushtet e BE-s. Dhe nga kushtet e BE-s, kryesorja është që ushqimi të jetë i pastër, mjedisi të jetë i pastër. Ka shumë kërkesat në cilat gjithë kjo ide që ka kryeministri varet dhe kështu që tani shkenca duhet të shërbejë pikërisht direktivave dhe strategjisë të qeverisë. Po pyes njeriu më kompetent për mjedisin. Si është mjedisi në Shqipëri? Ndotet janë problem. Janë problem, padyshim. Janë gjithandej, ndotet janë probleme madh. Domethënë, shiko, unë jam shqiptar, jam i lindur e rritur në Shqipëri. Nuk vi këtu për bërë kritika, padyshim. Domethënë, nuk e kam. Na thunë një gjë profesor që ne të mbledhim mendjen, po nuk është. Problemi është që shiko, mbetjet ne do të diskutojmë nesër në konferencë. Unë i ftoj gjithë gazetarët që po dëgjojnë këtë intervistë që të vinë aty, edhe aty do marrin gjithë. Se me mbetjen merren gazetarët merret me politikanët dhe profesorë. Po mirë, politikanët. Asnjë gazetar s'u vjen nesër këtu. Ja më mend. Politikanë. Problemi është që shiko, gjitha kanë lidhje. Merren me gjëra mallore gazetarët. Ne merremi me gjëra mallore, merremi me Roland. Të gjitha janë të lidhura me njëra tjetrën. Nuk mund të ketë zhvillim të vendit nëse nuk zhvillohet arsimi dhe shkenca. Ja, sigurisht se kishte për humor, po domethënë, Tirana është e ndotur apo e pastër? Tirana është e ndotur. Sigurisht është e ndotur. Ka ndotje. Ndjehet në erë, ndjehet në ka kështu grimca që mund të jenë të dëmshme, mund mos jenë, por problemi kur e thot këtë Niko Qafo. Jo, unë e them thjesht nga eksperjenca personale duke marrë frym këtu, po nuk kam studime të tilla. Sigurisht unë nesër do aklimatizohem më tepër me gjithë të dhënat që ekzistojnë këtu dhe ndoshta do të jem në gjendje që të përgjigjem edhe si studius në këtë aspekt. Ky është aspekti i parë. Domethënë ngrirja e kësaj qendre që duhet bërë urgjentisht sepse ne nuk kemi këtë qendër të kërkimit shkencor. Dhe e dyta është emergjenca e arsimit lart. Duhet bërë një strategji kombëtare e arsimit lart. Ku po vemi? Shoku jot Edi Rama ka 12 vjet në qeveri tani, duhet ta kishte bërë, ribër. Dgjoj. Shqipëria ka shumë hallë dhe probleme. Edhe lehtë është, nuk është lehtë ta qeverisë Shqipërinë. Nuk është lehtë, është jashtëzakonisht e vështirë të qeverisë një vend që
kaq shumë vjet është abazuar dhe domethënë për gjitha përpara komunizmit e të tjera, nuk ka pasur një traditë e tjera. Domethënë këtu është bërë jashtëzakonisht shumë. Zhvillimet janë të dukshme në shumë drejtime dhe janë shumë pozitive. Por si thuash në këtë vorbullën e zhvillimit të Shqipërisë që hera herës është edhe kaotik, në këtë lloj vorbulle duket sikur shkenca dhe sidomos arsimi i lartë janë harruar. Dhe kjo do na shkaktoj një gjë shumë, domethënë do jetë shumë e madhe. Shikosh ndodhi mua. Unë shkova për disa ditë në Greqi. Po. Ne shkova në Santorini. Po. Edhe ditën e parë shkova aty, bëm mohabet në dhan dhomën. Kurse do ashtu aty, kur dëgjoj dy vete që folën shqip, djem të rinj dhe vajza të reja. Që unë mendoja se ata do ishin në shkollë, do arsimuar, por ndërkohë ishin duke shërbyer aty. I pyeta aty sa çajini më unë thras shqipi tash aty çajini. Shqiptarë jemi dha u bën shumë qefi atyre. Nga 6-7 veta që shërbenin aty, 6 veta ishin shqiptarë. Djem të rinj, vajza të reja. Ditën e fundit vjen një tjetër aty. E më thamu, tha dëgjova që ti je shqiptar, po tash unë jam shqiptar. Ku je më thamu? I thash unë jam në Amerikë, kam 31 vjet që jam aty. Në ndërtim punon, më thamu. O sa e bukur kjo. I thash unë, Jo më një kështu aty. I thash Një laborator. I thash Shumë e bukur. po pse e them të gjithë? Se mentaliteti tash është që të shkosh të gjesh një vend pune, edhe të mos shkosh në shkollë, dhe mos arsimohesh, edhe mos marrësh një degree në bachelor degree, një master's degree, të bësh një PhD, të vërtet të arsimohesh edhe për këtë ka nevojë Shqipëria. Shiko, në kohën që u mbarova unë shkollën, në kisha mesatare si tash 9.9 dhe s'më doli për 3 vjet shkolla. Tashi me 6.4 mesataren i lusin që të shkojnë në universitet. Universiteti ka bursa aktualisht që nuk ja jep dot studentëve, sepse studentët nuk i marrin, i thonë që nuk i duan. Unë të kisha një bursë në kohën ku kam mbaruar unë të kisha fluturuar në qija. Ka bursa se di këtu që nuk i marrin. Ka bursa dhe nuk i japin, nuk kanë kujt t'ia japin. Bujqori për shembull ka bursat të cilat nuk mund t'ia japin. Nuk kanë kujt t'ia japin. Wow. Domethënë, këtu ka arritur gjendja në një moment i cili është shumë kritik. Ministra e re e arsimit ndodhet përpara një emergjence që është